Një hetim e nisur nga SPAK-u për dy tendera me vlerë 21 milion dollar nuk e shqetëson kreun e KQZ-s Ilirian Celibashi. Personalisht kam zero shqetësim si për veten time, por edhe për këdo tjetër nga KQZ të angazhuar në këtë proces. Në fund fundit është dikush tjetër që jep vlerësimet edhe për këtë rast. Nuk ka asnjë lloj shqetësimi për këdo që nga pikpamja institucionale është përfshirë në atë proces, i cili ka gjithë legitimitetin nga çdo pikpamje. Komisioni është duke pritur partitë politike që të gjejnë dakordsi për të përdorur pajiset për votim dhe numërim elektronik, të cilat aktualisht janë blerë miliona euro. E nëse të ketë konsensus, të zirojnë edhe më tej këtë proces. Shtria e votimit elektronik në 6 bashki është thuajse e pamundur, KQZ nuk e ka kohën dispozicion, nuk ka mundësi që ta përgatisë votimin elektronik në 6 bashki, ndoshta ka akoma kohë për të diskutuar dhe për të vendosur nëse në një ose dy apo maksimumi tre qarqe të tjera mundet shtrihet votimi elektronik, por jemi në fakt në një proces diskutimi me përfaqësues partive politike për këtë çështje. Një nga detyrat më të vështira të KQZ-s për këtë zgjedhje është vota e migrantëve. Dokumenti i parë që po hartohet është ai për regjistrimin e votuesve nga jashtë. Dhe miratimi i tij sërish do të tregojë nëse partitë e duan apo do të bllokojnë. Besoj brenda kësaj jave finalizojmë draftet përkatëse për votimin nga jashtë. Drafti i parë ka të bëjë me aktin pikërisht të regjistrimit të votuesve nga jashtë dhe mendoj që brenda fateve të përcaktuara nga kodi zgjedhor, këto akte do të kalojnë për shqyrtim nga regulatori dhe do të marrin miratimin e këtij organi. Mënyra regjistrimit të votuesve si dhe transportimi i votës do të miratohet nga Komisioni Regulator. E këtu duhet edhe vota e një përfaqësuesi të opozitës, duke i bërë konsensusin të domosdoshëm.